Në redaksin ton kam bërritur një shqetësim lidhur me bllokimin e sistemit të pagesave të gjobave. Qytetari në fjalë shprehet se gjoba që ka marrë të dielën u hodh në sistem pas 2 ose 3 ditësh dhe përpos kësaj nuk mund ta paguaj dot pasi sistemi është jashtë funksionit. Për të disatën herë, shumë qytetarë janë përballur me vonesa dhe probleme teknike gjatë përpjekjeve për të paguar gjobat, duke u mohuar mundësinë për të përfituar nga ulja kur pagesa kryhet brenda afatit. Kjo ngre pikpyetje nëse këto vonesa janë rezultati një defekti të sistemit apo një skem për të ndikuar në shumën përfundimtare të pagesës. Në disa raste, gjobat e papaguara brenda afatit pësojnë penalitete e shtesë duke arritur ndjeshëm koston fillestare. Institucionet përgjegjëse duhet të garantojnë funksionimin e pandërprerë të sistemit dhe në rast të ndonjë ndërprerjeje teknike, qytetarët nuk duhet të penalizohen me tarifa shtesë apo me humbjen e të drejtës për pagesë të reduktuar. Mesazhi qytetarit: ka marrë një gjobë të dielën, pas 2-3 ditësh, ajo u hodh në sistem, por tani që duhet ta paguaj, më thonë se nuk ka sistem dhe nuk e paguan dot. A është normale kjo? Apo bëhet që të mos paguhet më lirë?